Një sasi lëndë plasëse ka shpërthyer rreth orës 23:40 minuta në një mobileri në aksin rrugor Lezhë-Milot. Burime policore bëjnë me dije se pronari i mobilerisë është Dëfrim Ajazi, biznesmeni nga Tirana, të cilit u vendos një sasi lëndë eksplozive vetëm pak minuta para mesnatës në një mobileri. Ndërkohë, burime nga vendi i ngjarjes bëjnë me dije se lënda plasëse është vendosur në pjesën e pasme të objektit, ndërsa raportohen vetëm dëme materiale. Policia e Lezhës bën me dije se ka marrë në pyetje biznesmenin Dëfrim Ajazi, i cili ka mohuar të ketë konflikte me njëri, por grupi hetimor për i përqendron hetimet në fushën e ndërtimit, pasi Ajazi ka qenë edhe ndërtues në kryeqytet. Pas ngjarjes së cila tronditi të gjitha bizneset në aksin rrugor Milot-Lezhë, policia bën me dije se ka shoqëruar disa persona, ndërsa grupi hetimor ka sekuestruar kamerat e sigurisë të bizneseve për të bërë të mundur identifikimin e autorëve. Ky është rasti i parë që i vendoset rritol biznesmenit Dëfrim Ajazi, i cili është me origjinë nga Dibra dhe banues në Tiranë.